Keni menduar ndonjëherë seriozisht se çfarë mund të bëni vetëm me 45 lek? Mund të pini vetëm një kafe për shumë në provincë. Mundet që të shihni vetëm një minutë e gjysmë film në kinema. Por vetëm kaq. Do udhëtoni me taksi. Por vetëm 200 metra. Ose mund të blini vetëm një çokolat tek shitësi ambulant fare ngjitur me stadiumin ku po luan skuadra juaj e zemrës. Ndërkohë, me këto 45 lek në ditë, ju mund të keni gjithçka për 24 orë. 32 kanale televiziv që transmetojnë programet më të përzgjedhur për të gjithë, filmat më të fundit të kinemas dhe serialet më të suksesshëm, dokumentarët më mahnitës me gjërat më fantastike, programet më të mrekullueshëm për fëmijë, si dhe kampionatet më spektakolar dhe më të ndjekur të futbollit dhe shumë sporteve të tjera. Ekskluzive. Vetëm me 45 lek në ditë. Gjithë universin mund të komandoni nga telekomanda juaj. Me Digitalb. Në çdo familje.